Një parti si Vetëvendosja, e cila i pat 51%, mandej ra në pare 42 apo, e që po supozojmë që po bika 2%. Ose i fiton. Po mirë, a bën, a mos u tut bre se s'hupi, mos u të merro, ka dal. Ose i fiton 8%. Ok, Ermal, po bika 8%, të të pak ma shumë. Edhe po bika pro 2%, a i dosh një parti pro si këta me thonë na duhet me lshu rrugë pro. Mi lon këta tjerë me bo qeverin. Po. Po kupton se ka metoda ndryshme qysh një parti e përgjegjshme e sheh pro procesin politik. Nëse po e shoh që po shkoj tu ra, po e shoj, po lshoj rrugë. Nëse shkon tu rrit, natyrisht dush me anasjelltas me lshu tjerët rrugë. Tash e shohim. Pra në qëtë procesin e ri, të zgjedhjeve që ato në dhjetorit ose të janarit, e sheh ka po shkon. Edhe natyrisht që njëna palë duhet me pranu që nuk po shkon qështu, edhe duhet me lshu pe dikush. Po nuk duhet me lshu gjithmonë opozita pe, lsho pe në kryetar të kuvendit, lsho pe në kryetar të kuvendit, certifikim deputetëve. U dash opozita çdo herë me lshu pe për avanturat e Albinit. Tash me lshu edhe njëherë pe që tu, po mirë dhe mirë, dëgjo, tash edhe mos ato rikandidimin e Albinit. Avanturat e Albinit, 60 seanca, 60 seanca antikushtetuese nuk ka avanturë. Po për ty s'është në rregull është. Po tash po e lyp edhe një për me t'i çu terminet që aty që Vjosa Osmani pa i hu privilegjet e dorëheqjes, me vazhdu me jetë me met një jetë politike edhe me ju bashkangjit Albin Kurtit. Do me thonë, ju e keni një situatë ku Vetëvendosja qartazi po frigohet prej zgjedhjeve, jo prej pasojave për buxhet, se ato po dihet që nuk janë, sa i përket të ndihmave të BE-s, Vetëvendosja i ka hup nja 500 milion deri tash su mërzit, ka çka janë këto kurrgjë. Qëtu deputetët e Vetëvendosjes 100 herë na kanë treguar që s'o kurrgjë kjo. Tash për herë po ju dhimen. Ato s'kan humb, po jo i kanë humb, i kanë humb. Po mi, e çka i bën ajo kur s'i kin xhepa i ki tupta. Që do të thotë vi. Po mirë dhe mirë, po them se qyre këtu ju kënaqni që i bëni do far ndryshime të fjalive mendoni që u kry. Nuk u kry problemi, paret s'janë. Edhe, domethënë, lot e krokodilit mani nuk është ajo, janë taktizime me i çu zgjedhjet me një datë caktume. Tash, po është e drejtë, po po është e drejtë. Po ani veç kallzoni popullit që pe rreni. Mos thoni që e kena për buxhet, thoni po ju mashtrojmë. A bën një minutë po, pra rreth kësaj çështje? Po, jo veç një minutë Rama Boja. Shiko Dardan. Ma shumë se sa e Llaqekut e edhe Belgzimi. Me ç'të drejtë nuk kanë partitë politike një marrëveshje që edhe zgjedhjet qendrore, madje edhe ato lokale, të mbahen në kohën kur i përshtatet një tretës popullsisë Kosovës që është në mërgim. Në rregull është më kur kush s'o kundër? Po të kishte një marrëveshje politike, po të kishte racionalitet politik, po të po mundësinë me votu për atje. Ne do t'i kishim datën e paracaktuar kur ju konvenon mërgatës. Çka është kjo frigë nga mërgata? Frigë, kur fa frigë, që LDK-ja zgjedhjet e kalume i mur 30% mërgatës. Mirë, mirë, po mos e kemi diskutueshme, mos ta jo, nuk është diskutueshme. Supreme, Qysh ka qenë pra diskutueshme për juve. Prandaj, qyre, unë po them kjo është dëshira në frikën e disfatës, është dëshira hajt bile mos po pështojmë me diasporë. Sepse me qenë i sigurt Albin Kurti që këtu para një viti diçka, këtu janë vedë, del dhe ke po tutna që zhduket opozita. Për që ta s'po im zgjedhje, tash po tutet me i zgjedhje, se a pse opozita nuk u zhduk. Ja mur 52 deputet. Dakord veç. Hajde regjia, vetë.